pronari polaku, dhe qasaj firme, së polonisme, të në kanë kontraktua, ka orë të Prishtinë. Ka qenë në Kosovë, unë po thotë e kom njëftu ministrin, kom thonë shka falni me ta, shka ka ndodhë. Vetë me deklarime duhet më po para prokurorit. Edhe disa ditë pas arrestimit të Ridvan Muharremit dhe dy zyrtarve të Ministrisë së Tregtisë, Irfan Lipovica e Hafiz Gora, çështja e mungesës së mallit të paguar në rezerva shtetërore vazhdon të jetë temë kryesore diskutimit në Kosovë. Po flitet në përstudio, po flitet edhe në rrjetet sociale. Po kritikohen prokurorët e gjyqtarët, e ministren po e kritikon opozita. Megjithatë, pa kush ka folur deri më tash për një deklaratë të dhënë nga avokati Ridvan Muharremit, Mahmud Halimi. Halimi në një prononcim ekskluziv për Nacionalen ka treguar se pronari kompanisë polake, nga e cila u ble vajë dhe sheqeri, kishte qenë në Kosovë para një muaje gjysmë. Këtë, Halimi ka thënë se ia ka treguar klienti i tij, biznesmeni Ridvan Muharremi. Ridvan Muharremi, sipas avokatit, e kishte njoftuar edhe Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, se pronari polak gjendet në Kosovë. Ia kishte treguar edhe hotelin ku po qëndrante. Por që sipas Mahmud Halimit, Ministria drejtuar nga Rozeta Hajdari nuk ishte ndërmarr asnjë veprim. Le ta kujtojmë deklaratën e avokatit. Në para një muaji gjysmë, para zonë arrestimi, do të kumë të marrë që i pronari polaku, dhe qasaj firmes, polonisme, të në kanë kontraktua, ka orë në Prishtinë. Është vendosë në hotel Prishtina. Ka najtë rrëtë 3 ose 4 ditë, edhe me një herë ku më lejtë ministrinë, dike janë prej ministrinë, ku më thonë objet, që në shkone e ki një organet në duhet juve. Nërë me organet e pushtetit, policim, edhe shkone e nërë me pyqje, edhe më se lëshone pa i krye procedurët, ose ka e para burgos për shak se ju ka mashtruen, e se më falejtë po vjenë. Asë ato në kërkan bo, unë nuk mura me shku me arrestu njës për kërkan. Asë në kitna për kërkan. Me gjithatë, ky pretendimi avokatit Halimi deri më tash ka kaluar në heshtje totale. Askush nga Ministria e Tregtisë nuk e ka komentuar këtë fakt. Askush as nga pushteti, e bile as nga opozita, nuk ka reaguar ose kërkuar përgjegjësi nëse këto pretendime janë të vërteta. Analisti Imer Mushkolaj gjatë debatit të mbrëmshëm në RTV Dugagjini i a përmendit deputetit të vetëvendosjes Armend Muja këtë raportim të Nacionales. Pronari i kompanisë polake që ka siguruar mallin atë marrë në Kosovë, ka qenë në Kosovë, unë po thotë e kom njoftu ministrinë, kom thonë shka falni me ta, shka ka ndodhë, kur kushtu ministrisë nuk o shku. Pra, janë disa dilema që unë nuk përkërkoj për jush me u përgjigjë, për shkak se nuk keni përgjegjës, nuk mundi me marë për bardhën e krejt asaj që ka ndodhë. Unë e kuptoj perspektimin e juve si deputet edhe si antar, po thëmë kështu i shumicës parlamentare dhe i pushtetit, po jo dhe mos dëshmërisht i dini gjitha këto gjana. Me gjithatë, deputeti VV-s Armend Muja nuk pranoi t'i komentoj shumë deklarimet e avokatit Halimi. Fase gjërat e tilla duhet të thuhen nën betim para prokurorit. Avokati ka dhënë sqarimin, ministra ka dhënë sqarimin, tash kemi ministra sqarimin, këto problemi. Ka dhënë sqarim. Problemi është se ka dhënë ministra sqarime për Armend. E ka dhënë se tash këtu bëhet jo i ver, del dikush për një deklaratë, tash në momentin kur iniciohet procedura hetimore, vetëm deklarime duhet më bëj para prokurorit tash. Si e bo është inicu procedurë. Ato jenë, qka deklarohështë në betim, që ato jenë deklaratat e vërteta. Dëmonë, jo jashtë betimit, dëmonë, pa betim, s'ka më deklaratat. Reagimet të tjera zyrtare nuk ka pasur pavarësisht se qytetarë të shumë kanë hedhur dilema në përrjetët sociale, pse ministria nuk e kishtë ndërmarë asë një veprim, kur pronari polak ishte në Kosovë. Avokati Halimi në këtë prononcim për Nacionalen kishte thënë se kompania polake arsyetuaj në forma të ndryshme për faktin që nuk po e sjellte mallin. Fillimisht kishte thënë se pronari ka vajzën me kancer e më pas se nuk po mund ta sjellin mallin ka Serbia. Halimi ka thënë se ministria e Rozeta Hajdarit nuk e ka lejuar e as nuk i ka dhënë autorizim Ridvan Muharremit të përfshihet në çështjen e vajit dhe sheqerit.